Liri Berisha e quan Nënë Terezën si përjetimin e saj të jetës. Ndërsa libri është një ftesë për të njohur nga afër Nobelisten që ndryshoi botën përmes veprave të mira. Ky ishte prezantimi i librit Nënë Tereza në jetën time. Në fakt, diku në fund të librit, një fjali e bukur dhe që impresionon dhe që ndoshta dhe po të kishe që në fillim do tërhishte po aq, ju e nisni epilogun tuaj duke thënë, nëna ime njohu dikur dy zonja të vuajtura që i donte dhe i nderonte. Nënën dhe motrën e Nënë Terezës, ndërsa unë pata fatin të njoh vajzën me emrin Gonxhe, sot krenaria e mirësisë dhe dashurisë, e thjeshtësisë dhe harmonisë njerëzore, gruaja që fitoi titullin nëna e të gjithë njerëzimit, zonjë shqiptare që mungonte vështrimit tim shumë kurioztar edhe të hershëm të fëmijërisë, por nuk do t'i mungoj asnjëherë kujtesës sime sot e në të ardhmen. Dhe gjithçka vjen rrëfyer në këtë libër. Gjithë ato kujtime që ju keni përmbledhur, që nga ajo njohja rastësore, lidhja rastësore që ju ka sjell fati, ë? Është e çuditshme, Rudina, që nga ndonjëherë fijet e fatit e jetës lidhen në një mënyrë të tillë që vërtet të bën të çuditesh. Kam njohur Nën Terezën në moshë shumë të re, 15-16 vjeçë, dhe e kam njohur atyre si vajza me emrin Gonxhe. Në një kohë kur nuk dija famën e saj, në një kohë kur nuk dija se çfarë shkruanin gazetat në botë për të, kur në Shqipëri nuk flitej asnjë fjalë. Por në Shqipëri nuk e njihte askush. Nuk e njihte askush. Ndërkohë kur fama ishte e madhe, normalisht duhet ta njihte dikush edhe në Shqipëri, po ajo nuk fliteshe në atë kohë për Nën Terezën. Por në thellësinë time, në kujtesën time, më çonte emri i saj tek familja, tek origjina e saj, për cilën kisha dëgjuar të fliteshe me shumë nderim gjyshja ime, që ishte muslimane, me mamën time ortodokse. Flitej me shumë nderim për atë familje. Pastaj, në rrugën e Kavajës, ka qenë një shtëpi ku banonte motra dhe nëna dhe motra e Nën Terezës, nëna Drane dhe motra Age. Banonin në shtëpinë e një patrioti kosovar, Avni Zajmit, që ishte mik i familjes tonë. Dhe me shtëpinë e tyre na ndante një rrugicë. Ne ishim në rrugën e Durrësit, ato në rrugën e Kavajës, na ndante kjo rruga e ambasadave. Dhe shkonim shpesh atje. Aty kam njohur këto dy, nënën edhe motrën, dhe më bënte shumë përshtypje, ishte një moshë që nuk më tërhiqte, domethënë të dëgjoja bisedat e tyre se ishin të moshuara, po mua më tërhiqte diçka tjetër. Kuptoja që në familje diskutoheshe për ato dy zonjat, dhe diskutoheshe me një lloj nderimi, po dhe me një lloj keqardhje. Dhe një herë pyes mamën time, ndërkohë që po ecnim, po ktheheshim në shtëpi, kush janë ato dy gra? Dhe më kujtohet që në një formë si qortu se gishti saj, dhe ato si janë dy gratha, po janë dy zonja. Dhe mba e mund janë dy zonja. Dhe më më bërë shumë për shtypja, atërë në atë kohë fjalla zonjë ishte jo komode për ta thënë, ishte fjalla shoqe. E ndaluar në fjallor. Në fjallor. Dhe më afroj dhe filloj të më tregonte historinë e kësaj familje. Më tregoj që nëna Drane ka edhe një vajzë tjetër dhe një djalë, vajza tjetër është diku jashtë për studime teologjike dhe i është përkushtuar një misioni diku largë, më duket në Indi. Kjo ishte i gjithë ajo shpjegimi që më dha mamaja.